Për shëndetje, në lëndën e edukimit mjedisor, tema për sot është efekti serë dhe ngroja globale, rezultatet e të nxënit. Nxënësi përkufizon termat kyçe të temës, përshkruan shkaqet dhe analizon pasojat e këtij fenomeni. Efekti serë është një fenomen i cili konsiston në një ngroje të planetit për efekt të veprimit të gazeve serë në atmosferë. Rritja e përqëndrimit të këtyre gazeve ka sjell rritjen e sasisë energjisë diellore që mbahet nga toka, duke rritur kështu temperaturën e atmosferës së saj. Hulumtimet dhe kërkimet e fundit shkencore konfirmojnë se ndryshimi i klimës globale po ndodh dhe se ky ndryshim parashikohet që të vazhdojë. Shumica e gazeve serë, si dioksidi i karbonit, oksidet e azotit dhe metani krijohen në natyrë nga veprimtaria njerëzore. Dioksidi i karbonit përfaqëson gazin serë kryesor, i cili prodhohet nga djegja e karburanteve, përdorimi i lëndëve djegëse fosile për prodhimin dhe transportin e energjisë. Metani shlirohet gjatë prodhimit dhe transportit të qymyrit, gazit natyror dhe naftës. Kurse shkarkimi i gazeve të oksideve të azotit shkaktohet kryesisht nga aktivitetet bujqësore dhe djegja e bimësisë dhe e pyjeve. Ngroja globale përshkruan një sër ndryshimesh në klimën që po shkakton ngrojen e tokës. Deri në fund të këtij shekulli, temperatura mesatare do rritet me 1.5 deri në 6 gradë Celsius, thonë meteorologët, duke ju referuar një raporti të OKB-s i përpiluar nga klimatolog të njohur. Kjo do të thotë që do të ketë temperatura ekstreme që nuk i ka përjetuar ndonjëherë njerëzimi. Pra, me rritjen e temperaturës, disa pjesë të akujve polar do të shkrinë duke rritur nivelin e ujrave, e cila do të ishte katastrofike për disa shtete. Përmbytje do të ndodhin në të gjithë botën, duke zhvendosur shumë njerëz dhe duke shkaktuar dëmtime të mbjellave. Do të ketë ndryshime të qarkullimit ujor, si dhe ndryshime të klimës që do të demonstrohen me fenomene ekstreme të motit, si që janë ciklone, shirat fuqishëm, përmbytje, thatësira e të tjera. Gjithashtu, do të ketë pasoja ekonomike, shëndetësore, mjedisore dhe politike. Si mund të ndikojmë ne në uljen e këtij fenomeni? Aplikimi i disa politikave mjedisore synon paksimin e ngrohjes globale dhe kjo mund të arrihet nëpërmjet një shtimi të hapësirave të gjelbëruara, së dyti, ulja e veprimtarisë së fabrikave në kufi të përcaktuar, së treti, riciklimi, e katërta është pjesëmarrja në aktivitete sensibilizuese dhe së fundi, respektimi i rregullave mjedisore.